Përshëndetje miq, nga kjo tablo e një majt që e kemi festu me vite të gjitha. Edhe me thonë drejtën, edhe këtë vite e festum, edhe kjo unë e ndjeva veten që isha një pjesë e kësaj feste të madhe popullore që ne e kemi festu non stop. Por miqtë mi, mos haroni, maji është muaj i festave. Mas i festum 5 majin, mas i festum datën e Skënderbeut, më duket se po ju kalon pa e kuptu 8 maj. Ej, miq, 8 maj është ditë po aq e rëndësishme sa 1 maj. 1 maj është dita punëtorëve, ndërsa 8 maj është dita e kryepunëtorit. Sot është 8 maj, mos haroni, është dita e gomarit. Miqtë mi, gomari ka 5000 vjet që i shërben njerëzimit pa qelzon e gojës. Dhe unë e kam shprehë në për tablot ndryshme që një nga miqt më të mirë të mit që më kujton punën është gomari. Bile ndjehem shumë i emocionum, edhe ndjehem shumë i lumtur kur ju shpeshherë mu më krahasoni me gomarin. Respekte miqtë mi, mos e haroni në 8 majin ditën e gomarit.